Është sikur me prit me hi në punë pa apliku. Nejse, tash në kohën e juaj ndodhi edhe kjo. Jo vetëm që kemi stagnu, por jemi kthyer pas. Vetëm ta përfundoj, Jeton, se unë të ndigjova. Për më tepër, ne arritëm ta kthejmë shtetin edhe nën sanksione. Jo, fal, lutem, Jeton, fal, fal, fal. Mos ndërhyj, sepse nuk është kush bërtet ma shumë, se mu me bërtit edhe. Unë po flas me argumente. Po, Jo, jo, liberalizimin e vizave keni shty për një 3 vjetë, sepse keni kallë kuvendin. Nuk mund Po, gabim? pa e pas marrëveshjen për Ti vit kjo me bo zhurëm këtu, se s'po dëgjon. Edhe po i tham unë se tash ti po i shkruaj PDK-s me të shtin listë. Jeton, të lutna. Nuk është kriter Këshilli i Jeton, Evropës për antarësim. lutem, mendo çka po fol, nuk mundesh. Jo, nuk e lo me fol, mo. Kandidat. Jo, nuk jenë vendin e duhur, më falë, mos tym në Po, a? debat. Jo, nuk Po haj je. tregon pse. Jo, e ku kemi ecë, Jeton, se unë kisha me qenë njeriu më i lumtur. Të lutem, trego praktikisht. Ja, Që s'mundesh me procesin- funksionu si spident që ta. Unë s'pi Profesor di- spident, Jo, që tregoj jo, pse? Po s'mundesh Edhe më mbin te me keni- gjanat pa qenë, zotri.